Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Pendimit, është ky edicioni qendror i lajmeve i orës 16 në Radio Pendim. Shpërthimi i ri në veri të Mitrovicës. Veriu i Mitrovicës sërish është tronditur nga një shpërthim i ri. Policia e Kosovës për rajonin e Mitrovicës tha se një mjet i paidentifikuar ka shpërthyer në orën 1:15 minuta në rrugën Tananska Rajiç. Zëvendësi Avni Zahiti i tha Evropës së Lirë se nuk dihet se kush ishte cak i sulmit, me që mjeti ka shpërthyer në rrugë në mes të një restoranti dhe banese. Nga shpërthimi nuk ka të lënduar, por vetëm dëme materiale. Që nga janari këtij vitit, policia thot se ka ndodhur mbi 20 shpërthime të natyrës së tillë. Në asnjërin rast nuk është arrestuar askush. Ashton ka dosjet e strukturave ilegale në veri. Bashkimi Evropian ishte i bindur që të fusë në rendite të dialogut Prishtin-Beograd, largimin e strukturave ilegale të Serbisë nga fusha e sigurisë, vetëm atëherë kur pala kosovare kishte dokumentuar praninë e këtyre strukturave në një dokument të cilin ja ka dorëzuar kohë më parë Brukselit dhe disa qeverive të vendeve të BE-së. Kështu thonë burimet ndërkombëtare në Prishtinë, sipas të cilave në atë dokument përshkruhet prania e policisë së Serbisë dhe strukturave të tjera të sigurisë në veri të vendit. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit për Kosovën edhe Thaçi me Daçiçin, Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara do të shqyrtojë raportin më të ri për zhvillimet në Kosovë të sekretarit të përditshëm Ban Ki-moon me 22 mars, takim në të cilin Kosova dhe Serbia pritet të përfaqësohen në nivelin më të lartë të qeverive të tyre. Burimet diplomatike kanë deklaruar se në takimin e 22 marsit në New York, Kosovën do ta përfaqësojë kryeministri Hashim Thaçi. Ndërkohë ambasadori Çurkin tha se në takimin e radhës kishte planifikuar të merrte pjesë edhe kryeministri i Serbisë Ivica Dačić. Shqipëria shkon në referendum, opozita braktis parlamentin. Majoranca miratoi vetëm 73 votat e saj, nismën që i hap dritën një shile referendumit, ndërsa opozita braktisi procesin e votimit, pasi kryeministri Sali Berisha propozoi që krerët e grupeve parlamentare të ulishin në bisedime për të arritur konsenzus për tre ligje të vëna kusht për statusin. Me njëherë pas miratimit të këtyre projekt ligjeve, opozita ka praktisur sallën e parlamentit para votimit të referendumit për tre ligjet. Fotografia e Gruevskit digjet në Tiranë. Aktivistët e Partisë Civile demonstruan sot duke djegur një fotografi të kryeministrit Maqionas Gruevski për ngjarjet e fundit në Shkup, ku shumë fëmijë shqiptar u lënduan nga huliganët e shtetit fqinë. Ato i kanë bërë thirrje autoritetëve maqedonase që të marrin masa ligjore për ndëshkimin e autorëve. I bëjmë thirrje qeverisë maqedonase që të marrë masat përkatëse ligjore të atyre që shprehin dhunë ndaj shqiptarëve të pafajshëm. I bëjmë thirrje Partisë Shqiptare që është pjesë e pushtetit që të bëjë detyrat e saja si përfaqësuese e politikës shqiptare për shqiptarët. Gjithashtu i bëjmë thirrje edhe opozitës shqiptare që të mos qëndrojë për këtë ngjarje, por t'i paraprijë ato dhe të reagojë me protesta të mëdha qytetare. I bëjmë thirrje faktorit ndërkombëtar që të ndërhiqë urgjentisht dhe energjikisht në Maqedoni, se të nesërmen do të jetë shumë vonë. Drejtuesi i kësaj partie, Taulan Capa, ka goditur me vezë makinën e kryeministit të Maqedonisë Gruevski, kur ai ndodhej në një vizitë zyrtare në Tiranë Siri, edhe një qytet në duart e çlirimit, luftëtarë çlirimit janë po luftojnë trupat besas pushtuan rajonin Atë të luftimeve të ashtë, ani ata kanë në kontrolë njëftuan aktivistë. Rakas, qytetive në Eufrat është një zhvillim në revoltën dy vjeçare kundër Asadit. Banorët në Rakas kanë shkatëruar një statuë të ish presidentit Hafez al-Asad, babait të Basharit, dhe ngjarja është dëshmuar me pamjet e videove amatore të shpërndara nga aktivistët. Kjo ishte qyteti i parë krahinor në Siri, ku kryengritësit kanë bërë një përparim të tillë. Ata kanë kontrolin e plot të Rakas me përjashtim të disa pozicioneve të regjimit, duke përfshirë sigurinë ushtarake dhe selinë e partisë Baath, tha Rami Abdel Rahman, drejtori observatorit Sirian për të drejtat e njeriut. Aktivistët thanë se një shef polici u vra dhe dy zyrtar të tjerë të sigurisë janë kapur nga rebelët. Në javët e fundit, luftëtarët shlimtar prenë të gjitha rrugët për furnizimin e ushtrisë dhe përshkallëzuan sulmet e tyre mbi posbloqet dhe pozitat e tjera të regjimit.
Rreth 40 ushtar sirian vriten në Irak. Zyrtarët irakian thanë se personat armatosër të paidentifikuar kanë vrarë të paktën 40 ushtar sirian dhe punonjës të qeverisë, të cilët ikën në Irak javën e kaluar për të shpëtuar një sulme të kringritësve sirian. Sulmi së hënës kishte në shënjesë një konvoj cili po transporton të grupin që po kthehej në Siri nëpërmjet një provincie të dominuar nga sunitët Anbarit të Irakut. Konvoj u prit në Kashak, ndërsa po lëviste drejt Kufirit. Trupat siriane ishin në mes të 65 personave që kaluan në Irak dhe ju dorëzuan autoriteteve irakiane me 1 mars në mënyrë që të shpëtonin nga sulmet e kryengritësve që po luftojnë për të rrezuar regjimin e presidentit sirian Bashar al-Assad. Washington, fushat kundër pushtimit izraelit. Një reklam lëvizese pritet të pushtoj Washingtonin në kuadër të fushatës për t'i dhënë fund pushtimit izraelit. Reklama synon vizualizimin e ngjarjes dhe i bën thirrje Shteteve të Bashkuara për të ndalur 30 miliard dollar ndihmë ushtarake për shtetin hebre. Fushata vjen pasi lobi izraelito-amerikan po merr pjesë në një takim vjetor të politikës në kryeqytetin amerikan. Kjo kampanjë do të vazhdojë edhe për 3 ditë dhe po punohet për të nxjerrë në pa ndikimin shkatërues të armëve amerikane për palestinezët. Arnold Van Dorn, ish politikan holandez, e pranon islamin. Arnold Van Dorn, një ish politikan holandez i Partisë së Lirisë Holandeze, krijuar nga Geert Wilders dhe i njohur për qëndrimet e saj anti-islame në rrjetin social Twitter, kishte postuar dëshminë e shahadetit, nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij, dhe atë në gjuhën arabe, duke filluar kështu një etapë të re të jetës së tij. Arnold Van Dorn, shërbeu si deputet në parlamentin holandez dhe po ashtu ishte edhe anëtari këshillit bashkiak të Hagës. Ishte përfaqësuesi Partisë për Liri e krijuar nga gjatësti Geert Wilders e që njihet për qëndrimet e tij ekstreme kundër islamit dhe muslimanëve. Nga fundi vitit 2011 i bashkangjitej bloku të pavarur e që sot është përfaqësues në këshillin komunal të Hagës. Në një intervistë për Al Jazeera, ai ishte shprehur se vendimi i tij kishte befasuar shumë njerëz dhe kjo për arsye se ai ishte i njohur për ekstremizmin e tij kundër islamit, por ajo që është më rëndësi është se vendimi është real. Arnold Van Dorn, islamin e kishte shpallur në xhamin e sunniteve në Hag. Xhami kjo e cila ishte si objektiv i ish partisë së tij dhe liderit të saj radikal, ku disa herë ishte bërë kërkesë që kjo xhami të mbyllur dhe imami i saj Fazal Junait ishte akuzuar se ishte armik ndaj vlerave holandeze, andaj edhe ishte kërkuar dëbimi i tij nga Holanda. Ndërsa gjatë një bisede që e kishte zhvilluar Al Jazeera me Ebu Ismailin, një prej mikqyrësve të islamit nga ana e Van Dornit, kishte kuptuar se islami i tij kishte ardhur pas një kërkimi të gjatë dhe një hulumtimi të thellë nga ana e tij. Ebu Ismaili pashtu ishte shprehur se xhamia e tyre çdo herë ka dyert e hapura si për Van Dornin, ashtu edhe për të gjithë të tjerët që dëshirojnë të hinë në islam. Parashikimi i motit, të nderuar dëgjues, sipas meteorologëve, koha në kryeqytetin kosovar Prishtinën është 11 gradë Celsius me diell, Tirana ka 17 gradë Celsius me diell dhe Shkupi ka 12 gradë Celsius po ashtu me diell. Të nderuar dëgjues, kjo ishte e tëra, deri takimet tona të radhës, Esselamu Aleikum.